Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim bashk mantia kosovare ose byreçka të vogla me një teknik tjetër shumë të shpejt në përgatitje që nuk ju lodh, nuk ju merr shumë kohë, por që dalin fantastike si struktur, dalin si byreçkat e blera në përdyqane. Shkrijen në gojë, thërmohen në duar, janë fantastik të dashërmi, shpresoj shumë që t'i provoni. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të zëm brumin, dhe për brumin do të na duhet një gotë e gjysëm me ujë të vakët. Një lugë kafeje maja granuloze, maja të thatë, dhe 4 gota me miell, gotë 200 ml-she. Çdo miell është i ndryshëm, gotat mund të ndryshojnë pak, për këtë arsye miellin mund ta shtoni kontrolluar. Duhet të jetë një brum që del vetë nga dora, pra të jetë i butë, dhe që brumi të bëhet elastik do punuar mirë. Do të punoni mirë e mirë dërsa të bëhet si qumçakiz. Pasi brumi ka ardhur në këtë gjendje, do ta ndajmë në 4 kulaçka, do ta mbulojmë me një qese guzhine dhe do ta lëmë për 10 minuta të pushojë. Brumi që pushon dhe brumi që është punuar mirë hapet kollaj. Për këtë arsye i bëjmë të gjitha këto veprime. Unë kësaj radhe petët i kam hapur me miell, por e mira është që çfarë do lloj byreku apo baklavaje petët të hapen me një seshte, sepse petët e hapura me një seshte dalin akoma dhe më krokante. Mua nuk më gjendej kësaj radhe, për këtë arsye unë i kam hapur me miell, prapë shumë i mirë doli, por ju sugjeroj që t'i hapni me një seshte. Hapim një petë të madhe, si për tepsin e madhe të furrës, dhe do ta ngjyje me gjalp. Si që shikoni, më njan kam lën gati 170-180 gram gjalp në temperatur ambienti. Gjalpi është i but, të gjithë petën do ta lyje me gjalp në copëza të dashërmiq, si që tregojt dhe në video, dhe pastaj do ta palosim. E palosim në formën e një zarfi, si që tregojt në video. Petën e palosur e mbulojmë me një qese kuzhine dhe e vendosim në frigorifer gjatë kohës që hapim petën e dytë. Pasi kemi hapur dhe kulaçkën e dytë, do ta ngjyejmë dhe atë me gjalp siç vepruam me petën e parë dhe pasi ta kemi ngjyer, do t'i vendosim zarfin e parë të palosur, do t'ja vendosim në mes dhe do e palosim sërish dhe këtë petë mbi të. Pasi e keni mbaruar këtë si procedur, këtë lloj pete të palosur, pra këto dy pete të palosura, njëra mbi tjetrën do t'i vendosni në frigorifer për një 20 minuta, apo gjysmore, apo sa të përgatisin, ka urdin me të cilën do t'i mbushim brenda. Në po të njëjtën mënyrë kam vepruar dhe me dy kulaçkat e tjerë, i kam vendosur në frigorifer dhe pastaj kam nisur punën me kaurdin e mishit. Për kaurdin e brëndshme të dashur miq, jeni të lirë ta bëni sipas dëshirës, sipas shijeve familjare. Mund t'i mbushni me çdo dëshironi, mund t'i mbushni dhe me djath, me gjiz, ose me gjiz, me vez, me kos, nuk ka rëndësi. Domethënë, unë kësaj radhe i kam bërë me mish të grirë. Nëse do i bëni me mish të grirë, është mirë të përdorni pak si tepër qep, sepse ajo i jep lezet kaurdis së brëndshme. Pra, si fillim, kam kaurdisur qepën, i kam shtuar pak kryp që të vritet shpejt, i kam shtuar mishin, e kam trazuar mirë e mirë me mishin, mishi fillon lëshonat e lëngun e vetë pasi shtohet në masën e qepës, e kam byllur me kapak, derisa mishi të zjej me lëngun e vetë dhe ta hargjoj atë lëngë, të filloj skuqja sërisht, dhe kur ka filluar skuqja, i kam shtuar erzat e preferuara, dhe pak salcë speci. Unë i kam shtuar rigom, piper të kuq dhe salcë speci.
i kam kaur disur mirë dhe e kam byllur sërisht me kapak të marrë një avull. Pasi kaurdin e mishit e kemi gati dhe peta e palosur me gjalp kanë dënjur në frigorifer poshtë të dëshërmish, jo të ngrirja, e nxjerrim dhe do të shikoni që gjalpi është forcuar prej tëftotit. Do të hapim në një petë të madhe 4 ore dhe do të presim në 4 ore të vogla si pas dëshirës. Nëse keni dëshirë t'i bëni byreçka pak më të mdhaja, mund t'i bëni dhe më të mdhaja të dëshërmish. Nëse doni t'i bëni të vogla fare si vërtet mantijat kosovare që bëhen goxha të vogla, mund t'i bëni dhe të vogla fare, pra si pas dëshirës. Unë kësaj radhe nuk i doja as shumë të mdhaja dhe as shumë të vogla, sepse doja që të nesërmen t'ja vija dhe vajzës me vete për në shkollë. Për këtë arsye i kam bërë në këtë madhësi. Këtu jeni të lirë të veproni si pas dëshirës të dëshërmish. I vendosim kaurdin çdo fete të prerë dhe i palosim si shtregohet në video. Pra i palosim qoshet në mes, i shtrëngojmë pak buzët anash dhe i kthejmë përmbys. I rreshtojmë në tepsi. Dhe pasi e kemi mbushur të gjithë tepsinë, do t'i lyej me një të verdh veze dhe pak qumësht për sipër. Do t'i pjekim në furë si që pjekim një byrek zakonisht me 220-230 gradë. Derisa për sipër të kenë marrë një ngjyrë në të kuqërremt të bukur. Ky është dhe rezultati të dashurmiq. Dalin fantastike, shkërmoqen në dorë, ja bëjnë kërc-kërc kursa po kanë dalë nga furra. Nëse i doni të buta, mund të mbuloni tepsinë e furrës me diçka për sipër dhe ato zbuten. Me kalimin e kohës do të zbuten vetë dashurmiq, por ka diçka nëse do të mbetet dhe doni që ta konsumoni të nesërmen. Kur i fusni në furrë, jepni një valë në furrë për një 10 minuta, do të kthehen prap krokante si që ishin ditën e parë që kanë dalë nga furra. Ja, shumë të mirë të dashurmiq, shpresoj t'i provoni, shpresoj t'ju duket e thjeshtë si teknik, gjithashtu është shumë e mirë përsa i përket petës, kërce-kërce. Kjo ishte dhe receta për sot, shpresoj t'u ketë pëlqyer. Era e mire guzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin, mos qoftë kur mangët në shtëpit tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë të qofshin. Mm.